Me qavullimi para qatë shkëputjen e forcave lidhëse të cilat veprojnë mes grimcave në fazën e lëngët, ky proces kërkon energji e cila pranon në formën e nxehtësisë. Nxehtësia e cila kërkohet për avullimin e një mase të caktuar të lëngut, njihet si nxehtësia e avullimit. Për shembull, energjia e kërkuar për të avulluar 1 kg ujë është rreth 2266 kJ. Varejmë që kjo energji është pothuajse 7 herë më e lartë se sa energjia e cila kërkohet për shkrirjen e 1 kg akull. Avullimi i lëngut kërkon shkëputjen e forcave lidhëse në mes grimcave, e sa i përket shkrirjes ndryshimi është fare i vogël. Gjatë kondenzimit, që paraqet procesin e kundërt ose invers të avullimit, nxehtësia largohet. Në këtë rast, forca tërheqëse dhe energjia potenciale e grimcave rriten në afrimin e tyre, kurse energjia kinetike e lëvizjes zvoglohet, që manifestohet me lirimin e nxehtësisë.